Si shumë fshatra tjerë të Kosovës, as fshati Turuqit si komunës e Pudujeves nuk i ka shpëtuar braktisjes. Zymer Rahmani, për disa vite me radh, jeton jashtë Kosovës. Ai kujton fshatin e dikurshëm me plot banor. Për fshatin Turuqit nga babgjysh edhe nga njerëz që kanë jetu gjatë, kom dëgju që para luftës të parë botënore, ky fshat ka qenë i banum veç me shqiptar. U konë fisi Shaljan, cilë ka jetu deri në vitën 1878, dikun që aty, atëhere kërin bo largimi i popullatës pej Toplicës pej Nishit, është popullu një pjesë edhe me fise tira. Si për shamull është fisi Kelmen Gjokja, që jem na, familia jonë, edhe mas neve tani kanë ardhë fisi Brajshor, fisi Rotkocer. Këto gjithaj në zhvillu e lufta rrëth kufinit me Serbin. Edhe në atë ko, ka pas lufta që tinzisht kanë hi sërbë të knene dhe kanë vra shqiptarë. Kështu që një pies e shqiptarëve cilë kanë qenë paka ma agresiv që nuk e kanë duru sërbin, i kanë largu për i këtu. Edhe i kanë populu e dikun ka 14 shpi sërbë kanë ardhë atërën në Turuqicë. Edhe e kanë zonë piesën. Ato shpi kanë largu ka pjesa e rafshit, ku ka qenë rruga, toka pjellore, edhe jënë populluë me ka 4-5 antarët familjes, edhe kanë shfrytzu shqiptarët si sklavë. Zotri Zymer thot se Turuqica para luftës ka qenë ndryshe nga jo që shohim sot. Fshati Turuqit, si fshati zikoti si gjithë fshatrat e Kosovës, kanë qenë atë kohë ma mirë se ka pas popullat, ka pas gjallëni. Fshat ka pas gjallëni, në këtë kohë po t'jesh këtu, ke mujtë me ndigjue plegrimin e dhenve, të ljopve, thiret e qobanve, ka qenë krej tjetër. Jora Alher kujton kohrat e vjetra ku në këtë apsirë ndodhe shtëpia familjes e ti, që mbante plot antarë. Këtu kemi jetu familja e me përshamu 17 antarë të familjes. Kemi pas agjen edhe me 2-13 antarë, tjetërin agjë që ashtu edhe me 4-15 antarë, edhe ne kemi jetu e me blektori ma shumë. Për si pak ka pas me blektori ma shumë. Disa kemi punu edhe në punën punë të shtetit atërë para luftës, këtu që jemi marë me qëto njëra materiale që i kemi pasë. Po beso që ka qenë një të kogja e mirë, se edhe pse kemë qenë atë tardhën pej gjakës këtu, që jemi konfis tjetër, jemi gjinë mirë me popullatën këtu, e këtë tregojnë djetërit që në kanë pritë shumë mirë, edhe gjdo punë që e këna bo bashkë me fshatarë këtu. Mirë po kujtimet më të bukura i ka me dëshmorin heroik, Zahir Pajazitin, i cili jeton të në fshatin Orlan, shumë afër ti. Na, për shamën, i kemë posë familjen e Zahir Pajazitit të ofër, dhuj se të partë të kojshi i kemi posë, kur njetë nuk kemi posë kur gjithë kese, gjithëherë kemi që mirë, na, dhuj se gati një shpi i kemi qenë. Me Zahir Pajazitin, unë kom lindë, i mi rritë bashkë, kretë këpë që ku dhjetë, shku ku të është kula këtu, nuk i ka vija e ore 300 metra, dhe ajë djallë ka qenë pak marë ma nëryshi se na që kemi qenë. Ka lujtë fuzbon ma nëryshi, i ka pas lujat ma nëryshi se ne. Me Zahirin nuk ke mujtë mu konfliktu. Nuk ka këtu asë një fshatar, asë një bashk që ka bejetu me to. Nuk ka që thetë unë jem konfliktu me Zahir. Zahirit ka bo për veti, me 5 minuta që kënajt me te.
Zotri Zymer, edhe pse nuk jeton më këtu, kur nuk e harron vendlindjen e tij dhe asnjëherë nuk kurson së kontribuari për këtë vend, ku ka lënë një pjesë të madhe të jetës. Besoj se nuk ka mërkimtar që nuk e ka në mendjen, në zemër vendlindjen. Edhe nuk i dham, mu më dham për gjithë çka ndëgjoj për krejt Kosovën, po kur dëgjoj këtë diçka për vendlindjen teme, për pjesën kënina që kum kalu gjysmën e jetës, edhe kum dhoni kontribut me atë sa ku mujt për këtë vend, për besën, më vjen keqë, më vjen shtirë. Nga 40 shtëpi të banuara dikur, tashmë kanë mbetur vetëm 6 prej tyre. Banorët e mbetur kryesisht merren me blegtori, meqenëse se toka thuhet se nuk janë aq pjellore. Ty janë kon 40 shtëpi. Në frotin të Rusis, tash e për momentin janë 6 shtëpi. Këtyr nuk u bo kurfar investimi. Në frotin të Rusis, as rrugë, as kur gjohet, do më thonë edhe qëtër 6 shtëpi edhe qëtër, nëse nuk investohen qitë rrugë, mund në rejtë diska. Me bud diska se njerëzit veç ja ka njësë, ka pak kanë regullu do vikendisa, do vinë ka pak vikendeve, të regulloj ke rruga paten më këthyje njerëzit me investu, të kryesisht miren me blektori, me shto bujësin ka pak e punojnë ka pak, diska mirë, po ma shumë janë miren me blektori. Kanë do ferma, i kanë tu, do më thonë me qëtu, ma shumë, me tjetër sa një. Kanë e naltë të shkullë aty, po kanë lëp, i ka dikun 3-4 më cu, po lëp, tani ma push në ina, që të shpi që kanë këtu, do lëp i mojnë, këgjë, i kanë, po mojnë, me të mirën.